Burimet e sigurta të Prives, lajmin e plot gjithmonë mund të gjeni te Prive by Liberta Spaju, kanë zbuluar se Iliri është i paguar për me qenë pjesë e fermës. Tani i paguar për kohë të caktume, jo i, domethënë, kusht për me marrë pjesë në ferme ka pas një pagesë. Shuma e pagesës është interesante dhe kjo mu bën me menu që Iliri sjelljen që e ka të tillë për shkak se thot: "Pare ti marr, le të më qetë publik jashtë sillën sa ma keq ti marr se të pare", se e din që potencialisht nuk mundet me fitu. A kish vlejt ton ky mund që me bën Iliri ty e dëmtu veten, ty dal person jashtëzakonisht negativ i keq për 40.000 euro apo 40.000 euro, apo vazhdoni me qenë besnik të idejës që nuk shitet fytyra për pak pare? Tani 40.000 nuk është që pak, po nuk shitet fytyra për pare, apo jo? Ku jena?